Bima aloe vera nga ana e jashtme mund të gjajë si një kaktus, por ajo i përket familjes së bimëve zambakore, që rriten gjithmonë të blerta, kryesisht në klimën subtropikale, në tokë të pasur me minerale. Aloe vera gjithashtu rritet edhe në rajone të thata. Për këtë arsye, kjo bimë jashtëzakonshme që depoziton ujin, njihet edhe si zambaku i shkretëtirës. Historia e aloe verës është shumë interesante. Si bimë shëruese, për herë të parë ajo përmendet në periudhën sumerike, në pllakat prej argjile. Tek një mumje egjiptiane në vitin 1550 është gjetur një papirus i cili përmend vetitë shëruese të aloe veras. Tek grekët e vjetër, aloe ka simbolizuar bukurinë, durimin, lumturinë dhe shëndetin. Gjithashtu kjo bimë është përdorur edhe nga mjekët e ushtrive romake për mjekimin e plagëve tek luftëtarët e plagosur. Aloe vera është një bimë me vlera shumë të mëdha për mirëqenien e organizmit të njeriut. Kjo bimë grumbullon një sasi të konsiderueshme lëngu brenda gjetheve të saj, të cilat kanë dimensione 40 deri 60 cm të gjata dhe 6 deri 10 cm të trasha. Ky lëng që nuk ka ngjyrë dhe që është në formë gjelatine, mbrohet nga një shtresë dylt dhe ka një përqendrim shumë të lartë lëndësh ushqimore. Aloe vera njihet si një bimë shëruese dhe për këtë arsye është shumë e kërkuar, gati 3 deri 4 herë më shumë se çdo bimë tjetër. Kjo bimë ka më shumë se 200 përbërës të verifikuar shkencërisht, të cilët aktivizojnë dhe stimulojnë aftësinë e organizmit për veçërim. Dhe për këtë arsye, kjo bimë shkretëtire konsiderohet si një ndër bimët më të mira mjekësore. Cilat janë përbërësit e aloe veras? Përbërësi aktiv, acemanan. Kërkimet shkencore kanë provuar se aktivizimi dhe forcimi i sistemit tonë imunitar nga kjo bimë bazohet pikërisht në përbërësin aktiv, acemanan, i cili është një kompleks karbohidratësh që thithet nga zorrët dhe mëtej depozitohet në qeliza. Antioksidantët si vitamina A, C dhe E. Antioksidantët rrisin rezistencën e qelizave tek organizmat kundër viruseve dhe baktereve të shumë që pushtojnë trupin tonë. Këto antioksidant pastrojnë dhe forcojnë në mënyrë simultane zorrën dhe i japin një mbështetje të madhe organit më të madh që ndikon në imunitetin tonë. Njëkohësisht, këto antioksidant luftojnë të ashtu quajturat sëmundje të civilizimit si ato kancerogjenet. Mineralet si hekuri, magnezi, kalciumi, klori, mangani, kaliumi. Përmbajtja e shumë të këtyre mineraleve i jep një rëndësi të veçantë kësaj bime. Përveç hekurit, kalciumit dhe magneziumit, të cilat janë substanca thelbësore për të pasur dhëmb dhe kocka të shëndetshme dhe një metabolizëm të mirë, kjo bimë shëruese siguron gjithashtu sasira shumë të mëdha kaliumi të nevojshme për të rregulluar balancën e ujit në trupin tonë dhe për të mbajtur në normë tensionin e gjakut. Aloina. E rëndësishme është të bëhet dallimi ndërmjet produkteve aloe vera që përmbajnë përbërësin alone, i cili ka efekt laksativ, dhe produkteve pa aloin. Përbërës të tjerë të aloe vera janë barboloina, antranoli, antraceni, acidi cimetik, acidi aloik, vaj eterik dhe rezistanoli. Këta përbërës dytësor të aloe verës ndihmojnë në përthithjen e 11 prej 20 aminoacideve të trupit tonë. Një nivel i lartë i aminoacideve në gjakun tonë çon në forcimin e kockave, muskujve, një shpërndarje më të mirë të oksigjenit brenda organizmit, si dhe një sistem të mirë imunitar dhe një mendje të ekuilibruar. Mirëmbrëma miq të dashur. Mirë se vini. Misioni e emisionit Hipokrati ka qenë mbetet trajtimi i temave mjekësore në ndihmë të shëndetit publikut që të gjërë që na ndjek, për të kuptuar më mirë se si parandalohen, diagnostikohen dhe kurohen sëmundjet të ndryshme. Por mjekësia nuk është vetëm shkencë, medikamente, pajisje diagnostikuese dhe ndërhyrje kirurgjikale. Mjekësia është gjithashtu edhe një alternativë. Çfarë nuk kuptohet me alternativë? Mjekësia alternative nuk kupton që mjaft sëmundje mund të shërohen jo vetëm nëpërmjet medikamenteve të prodhuara me teknologji, por edhe me anë të produkteve natyrore, siç i ka formuar pra nëna natyrë. E kuptuat edhe nga veti inserti me cilin kemi hapur emisionin, sot do t'i dedikohemi një bime e cila përfaqëson më së miri mjekësinë alternative. Një bimë e cila në pamjen e parë duket thjesht si një lule kaktusi, por ka efekte dhe vlera mjaft të dobishme për organizmin e njeriut. Bëhet fjalë për aloe vera, një bimë shumë e njohur dhe e përdorur që në lashtësi.
Hipokrati, baba i mjekësisë, e ka cilësuar në një tekst të vetin aloe veran si stimulues për rritjen e flokëve, shërues të tumorit, shërues të problemeve të stomakut e të tjerë. Kinezët e kanë përdorur gjërësisht aloe verën për shërimin e sëmundjeve të lëkurës dhe të djegjeve, ndërsa në Japoni aloe vera konsiderohet si një bimë mbretërore për shërimin e të gjitha sëmundjeve. Për të diskutuar gjërësisht mbi vlerat e kësaj bime, ne do të kemi të ftuar në studio dy mike të përhershme të emisionit ton, doktoresh Vigjilenca Demiraj dhe doktoresh Entela Shkodrani, të cilat si pas specialiteteve për katse do na tregojnë vlerat dhe efektet e aloe veras. Para se të fillojmë bisedën me mjekët e ftuara, ne do të shohim se çfarë do të trajtojmë në programin e sotëm dhe më pas një insert të përgatitur nga redaksia jon pikërisht mbi efektet e kësaj bime në organizmin ton. Efektet të cilat do të na zbërthejnë më së miri edhe mjekët e ftuara në studio. Gastritin, parandalon dhe riparon dëmet e zorës së trash dhe shumë veti të tjera si këto. Pija me aloe vera dhe mjaltin manuka është zgjedhja e duhur për të forcuar sistemin imunitar, për të pastruar organizmin tuaj dhe për të garantuar një mirë funksionim të aparatit tretës. Blini tani, pijen magjike me aloe vera dhe mjaltin manuka me paketimin 500 ml për vetëm 2.990 lek. Ose nëse merrni 2, çmimi reduktohet në 5.490 lek. Telefononi me njëherë, produkti vjen për 24 orë në shtëpit tuaja, me transportin falas, brënda ditës nëse jeni në Tiran. Aloe vera është një bime njërë për përfitimet e panumur të shëndetsore. Pia magjike që Red Group siel për ju përbëhet në masën 95% nga gjeli aloe veras, i cili pastron trupin, është antioksidant dhe siguron të paktën 4 veprime befasuese në organizëm me paketimin 500 ml për vetëm 2.990 lek. Ose nëse merrni 2, çmimi reduktohet në 5.490 lek. Na vizitoni në dyqanet Red Shop. Red Group, gjithmonë një zgjidhje për ju. Si kundër e bëra me dije në fillim të misionit, jemi me doktoresh Vigjilenca Demiraj, mjeke gastroepatologe. Doktoresha këtë radhë do të diskutojmë mbi efektet shëruese të bimës aloe vera. Ka studime të shumta shkencore që kanë vërtetuar ndikimin e kësaj bime në sistemin imunitar të organizmit të njeriu, në balancimin e aftësive veçëruese dhe në parandalimin e sëmundjeve. Pra, kjo bimë përmirëson funksionimin e organeve të brendshme të organizmit. Le të sqarojmë disa nga këto efekte. Doktoresh, mirë se na erdhët së pari. Shumë kënaqësi që ju kemi, si gjithmonë. Ta nisim me fushën tuaj. Si ndikon aloe vera në mëlçi, në funksionimin e mirë funksionimin e mëlçisë?
si realizohet efekti dezintoksikues pra i qlirimit nga helmet? Atëherë, një diçka duhet të dim të gjithë. Me kalimin e moshës, metabolizmi i organizmit ton bie. Bien energjit, bien rezervat trupore dhe si të tillë ne fillojmë të ndjehemi të lodhur, të kputur, apatik. Prandaj në këtë stat të jetës është shumë e nevojshme marrja e disa substancave si dhe suplementeve. Një e tillë është aloe vera. Aloe vera nuk është vetëm një bimë e ngrënshme, por është edhe një bimë me efekt shmëri të pa llogaritshme në fushën e mjekësisë. Tashmë dihet që aloe vera përmban rreth 12 lloj vitaminash, përmban kompleksin e vitaminës B, B1, B2, B3, B6, B12, përmban me shumicë vitamin C, përmban vitamin E. Por aloe vera përmban dhe shumë mikroelemente, shumë minerale, të tillë siç është mangani, bakri, kalciumi, kaliumi, të tjera përmban edhe acid folik, përmban një sistem të tërë fermentash. Pra këtë e bëjnë aloe verën më komplekse për të përdorë në organizmin tonë. Por aloe vera ka shumë veprime në trupin tonë dhe si e tillë ajo realizon shumë qëllime duke na dhënë ne shumë përfitime dhe benefite. Mund të fillojmë të rëndisim, domethënë nga mëlçia, siç thatë dhe juve. Mëlçia është laboratori i organizmit tonë, është një filtr gjigant për ne. Gjithashtu, ajo kryen me dhjetra funksione, por një nga funksionet më të rëndësishme është detoksifikimi. Pra, transformimi i kimikateve, i substancave helmuese, i toksinave nga helme në më pak helme ose jo helme. Dhe pikërisht aloe vera këtu vepron, duke nxitur detoksifikimin e mëlçisë, një duke pasur efektin antioksidant në mëlçi, efektin antiinflamator, pra duke vepruar shumë mirë në steatozat e mëlçisë, pra në dhjamosjet e mëlçisë, në fibrozat e mëlçisë, pra në sëmundjet kronike të mëlçisë. Të gjitha këto efekte i kryen në saje të sistemit fermentativ të saj, të cilat veprojnë në sistemin fermentativ të mëlçisë, pra në sistemin citokrom P450, dhe jep këto efekte kaq jetësore për ne. Por ajo vepron në detoksifikim edhe duke neutralizuar toksinat dhe helmet dhe duke favorizuar eliminimin e tyre nëpërmjet lëngut biliar dhe më pas shkarkimin e këtij lëngu biliar në zor. Rrit imunitetin e mëlçisë, prandaj është kaq e rëndësishme për t'u përdorur në këtë raste. A mund të mbi mund të përdoret dy herë nga një gotë të lëngut të gjus në formë gjusi. Për dozimin do isha interesuar. Mund të përdoret në formë lëngu, në mëngjes dhe në darkë. Dy gota. Po. Çfarë efektesh ka bima e aloe verës në sistemin tretës, me që është sërish sfera juaj? Dim që mjaft raste kjo bimë është përdorur për të qetësuar dhimbjet e stomakut, apo jo? Cili është mekanizmi me të cilin aloe vera lehtëson dhimbjet? Dihet gjithashtu që aloe vera ka dhe efekt laksativ, apo jo? Sa ndihmon kjo bimë në rastet e kapslokut, të sindromit të zorrës irrituar, sëmundjeve të tjera të zorrës që shoqërohen me kapslok? Aloe vera ka shumë efekte në aparatin tretës. Duke qenë se ajo përmban shumë fermente, bën të mundur zbërthimin lehtësisht ushqimeve të ndryshme. Gjithashtu, aloe vera ndikon mbi gastritin. Gastriti është një inflamacion i mukozës së stomakut, pra që mund të jetë në formë të një gastriti të thjeshtë, erozioneve, të një gastriti eroziv, mund të jetë ulçra, prandaj ka dhe efekt profilaktik në ulçrat dhe në gastritet. Por në rastet kur një person ka djegje stomaku, djegje gjoksi, që janë kryesisht simptoma të një refluksi gastrik, aloe vera ndërhyn këtu, po me çfarë mekanizmi? Është parë që aloe vera ka një pH bazik, pra alkalin, dhe në saje të kësaj neutralizon aciditetin e stomakut dhe bën të mundur që niveli acidit gastrik të ulet, të paksohet.
shumë persona mund të kenë ndjegje stomaku, ndjegje gjoksi që janë simptomat e një refluksi gastrik. Në këtë rast aloe vera vepron shumë mirë, jo vetëm me faktin që ka pH alkalin dhe neutralizon aciditetin, por njëkohësisht ka dhe vitin antiinflamatore dhe qetësuese të spazmave dhe dhimbjeve të stomakut. Ka efekt profilaktik, pra si që thamë për ulçrat edhe gastritet. Pra një 3 vjetësh takoj rastësisht një mikeshën time në New York dhe më në bisedesi për më thotë unë jam shëruar nga ulçra, unë jam shumë mirë, sepse kam përdorë 3 kura me aloe vera. Vërtet që u knaqa. Përveç efekteve që jep në stomak, ka dhe efekte shumë të mira në zorë. Sidomos në sindromin e zorës irritueshme, ku kemi procese jo vetëm inflamacion të mureve të zorës, por kemi edhe formën konstipante me kapslëk. Sindromi zorës irritueshme ka dy forma, me kapslëk ose me diare. Kjo vepron, aloe vera është rekomandueshme në format me kapslëk. Përdorimi i saj dy herë nga një gotë ujë me gjusë, në formë gjusi, do t'jetë një gjë shumë e mirë. Por si ndikon kjo në kapslëk? Aloe vera ka shumë përmbajtje uji dhe si e tillë krijon teren për shumë likid lëng në zorë, përmbajtja e zorëve bëhet më e ujshme duke favorizuar defekimin dhe zbrazjen e zorës. Por aloe vera ul edhe krampet, dhimbjet, krizat e barkut, kërcitet e zorëve, fryrjet, distensionet e barkut i kryen edhe këto me efekte shumë të mira. Shumë të mira. Ka efekt antioksidant në zorë, rrit imunitetin e zorëve, por është parë që ka dhe efekt antimykotik. Kundër mykozave të zorës. Prandaj është shumë e rekomandueshme përdorimi i saj. Por aloe vera mund të përdoret edhe në raste të tjera. Për shembull, është parë që ulë shumë nivelin e kolesterolit, të yndyrnave në gjak, ulë nivelin e glukozës në gjak, duke përmirësuar gjithë kuadrin klinik tek diabetikët, prandaj është shumë e rekomandueshme ke diabetikët dhënia aloe verës. Gjithashtu, është parë që ndikon shumë mirë edhe në shëndetin oral, në rastet kur personat kanë hemoragji nga gingivat, pra nga mishi i dhëmbëve, kanë edem, pra ajnë të inflamacion. Aloe vera ka efekt antibakterial dhe antiinflamator, dhe në këtë rast që qetëson edemën, inflamacionin, prandaj përdorimi i saj para gjumit është shumë i rëndësishëm. Ajo mund të përdoret në formë gargareje, dhe pikërisht në gargaren e fundit mund të mbahet solucioni aloe verës në gojë për rreth 1 minutë. Dhe pastaj ajo mund të nxirret. Prandaj ka efekt shumë të mirë në këtë rast. Po përveç këtyre, aloe vera është parë që ka dhe efekt profilaktik në zëmër, për parandalimin e smundjeve të zëmrës dhe njëkohësisht edhe kurues. Pra lehtëson shumë efektin e medikamenteve të kombinuara me aloe vera. Deri tani kemi folur për përfitimet që kemi nga produktet me aloe vera, doktoresh. Tani, a ka persona të cilët këtë bi nuk duhet ta përdorin? Po, sigurisht, duhet të themi, është rëndësishme. Ku nuk duhet të përdoret, ose si duhet të përdoret? Atëre, aloe vera nuk duhet të përdor në personat që vuajnë me diare. Pasi, i shtohet diareja, problemi diares. Së dyti, aloe vera duhet të përdor në mënyrë intermitente. Do me thënë, të përdoret një javë, 10 ditë një javë të ndërpritet, të përdoret përsëri një javë, pra me periudha shkëputje. Pse do thonë ju, sepse në përbërje të saj, aloe vera ka një lloj substance që quhet lateks. Dhe është parë, lateksik është një substancë bazë për prodhimin e objekteve të gomuara dhe atyre plastike. Dhe është parë nga studiusit që ka në veti shumë alergjike në organismin tonë. Prandaj është kjo arsye të përdorimit jo të zgjatur. Gjithashtu nuk duhet përdorur nga goja të gratë shtatzën. Lokalisht mund të përdoret, por peroral jo, për arsyen sepse thamë që aloe vera
shton shkarkimin e zorës, shton motolitetin, lëvizshmërinë e zorës dhe indirekt ndikon në ngacmimin e muskulit të mitrës, duke ngacmuar, stimuluar, bën të mundur që të bëhet dalja e fetusit nga mitra. Prandaj nuk rekomandohet. Gjithashtu, persona diabetik për shembull, si ndikon? Në persona diabetik, ul glicemin edhe është shumë mirë, por ka persona diabetik që vuajnë nga konstipacioni, ka persona diabetik që vuajnë nga diarea, sepse diabeti ndikon në lëvizshmërinë e zorës dhe krijon shumë mykra, diarera, kapslëk, ullje imuniteti, pra është smundja e tillë që i jep këto. Prandaj vetëm në format konstipante mund të rekomandohet aloe sepse ndikon në diabet dhe uljen e glicemis. Gjithashtu nuk rekomandohet në personat që kanë hemoroide. Tashmë ju e dini që hemoroidja është vena hemoroidale e cila nga shtërzimet nga kapslëku ose diaretë shumta deli jashtë në formën e një fluskeje. Në këtë rast, dhënia aloe verës e rrit, e sforcon dhe e rëndon situatën e hemoroideve. Gjithashtu duhet të kenë parasysh të smurët që vuajnë me smundje kronike të veshkave, pra me insuficiencë renale akute ose kronike. Këta persona që kanë azot të lartë, azotemi të lartë, kanë kreatinemi të lartë, nuk duhet ta përdorin për arsyen, sepse aloe vera, duke qënë se është e ujshme për ka shumë ujë dhe nxjerr, bën jashtëqitje të shpesht të zorës, bën të mundur që bashkë me ujin të dalin dhe elektrolitët, të dalin natriumi, kaliumi, por duke dalë këto dy elektrolit kaq të rëndësishëm, na prishin ekuilibrin elektrolitik në nivel të tubulave renale, në qelizat e tubulave renale, duke rënduar shumë situatën. Po, një kuriozitet kam. Kuptova që nuk duhet marrë gjatë gjithë kohës, duhet bërë me ndërprerje. Hapësira midis nga njëra marrje tek tjetra, 10 ditë, një javë? Hapësira mund të jetë një javë ose 10 ditë dhe përsëri një javë. Dhe cila dozë? Unë për veten time, çfarë më rekomandoni, doktoresh? Në rastin kur keni probleme të diabetit për të ulur glicemin, ose për të ulur kolesterolin, ose si profilaktik për zemrën, do rekomandohet të dy herë nga një lugë gjelle gjel aloe vera. Ndërsa në rastin që duam për konstipacion, do ta përdorim në formë gjusi, në formë lëngu, dy herë nga një gotë. Super. Ndonjë rekomandim tjetër për të gjitha ata që na ndjekin, po tek fëmijët ndikon? Ndikon, por në dozë më të vogël, ndikon, pasi aloe vera nuk ka toksina, është një substancë, një bimë ujshme me pak kalori. Dhe kjo është merita e saj që nuk ka kalori shumë. Si e tillë. Është e vërtet, kam dëgjuar që ja fusin në supë, rekomandohet apo? Po, rekomandohet. Futja në supë ose përgatitja me lëng portokalli, futet dhe gjelja aloe verës në blender, ose kur merret lëngu, ose me zarzavate të përzijar me rukola, me spinaq, me brokoli, futet dhe aloe vera, ose mund të përgatitet me karot, me mollë dhe aloe vera të jetë prezente. Super e këshillueshme, domethënë. Super. Për të gjithë neve. Për të gjithë neve që na ndjekim. Mirë, doktoresh. Ka shumë përfitime. Faleminderit që ishit me ne në studio, dashur. Kënaqësi si gjithmonë t'ju kishim në studio dhe nga doktoresh Vigjilenca Demiraj, ne do të kalojmë tek një tjetër mjekë e cila do të vinë në studio tani. Ajo është Entela Shkodrani, mjekë dermatologe, e cila do na flasë për efektet e aloe verës në lëkurën tonë. Mirupafshim me dashur doktoresh. Dhe tani mirëpresim doktoresh Entela Shkodrani, dermatologe, mike dhe emisionit tonë, mirë se na erdhe dashur. Mirë se gjeta Gerta. Dhe do të flasim pastaj për pjesën e lëkurës, si e realizon aloe vera efektin qetësues, hidratant dhe antimosh në lëkurën tonë, doktoresh. Në fakt doktoresh Vigjilenca e shpjegoi shumë bukur dhe nuk është se më ka mbetur shumë për të thënë, për të folur për efektet e aloe verës, por po i përmbledh në pak fjalë. Aloe vera njihet nga të gjithë ne dermatologët si një produkt antiinflamator, pra që ul inflamacionin në organizëm, është antiseptik shumë i mirë, është antimykotik shumë i mirë,
Njëkohësisht është një produkt shumë i mirë hidratant dhe qetësues për organizmin. Aloe vera është një produkt që përmban shumë, ka shumë përbërës në këtë produkt. Në radhë të parë ka një numër të madh vitaminash, si vitamina A, vitamina C, vitamina E, grupi vitaminave B, të cilët njihen si antioksidant të fuqishëm të lëkurës. Ka shumë minerale, ka zinc, ka bakër, ka mangan, ka magnezium, ka klor, pra ka shumë përbërës që ndihmojnë lëkurën. Ka shumë përbërës të tjerë të rëndësishëm, ka mjaft katalizator të ndryshëm, ka mjaft enzima të ndryshme që ndikojnë në proceset e organizmit. Ajo që ka rëndësi për ne si dermatolog është vitamina që aloe vera është një bim shumë e ujshme. Pra, mban shumë ujë dhe duke u përdorur direkte në lëkurë e hidraton për një herë lëkurën nga ana tjetër dhe ul me një herë inflamacionin. E njohim shumë mirë efektin e aloe verës në proceset e djegjeve. Kemi parë shumë mirë, mjaft herë persona, megjithëse ne si dermatolog nuk është se rekomandojmë përdorimin direkt të aloe verës në lëkurë, gjithmonë rekomandojmë produktet që janë të përpunuara nga ana farmaceutike, jo shpesh herë aloe vera derke të këputet dhe të aplikohet në lëkurë, sepse dhe përgatitja e saj ka një lloj forme të caktuar, do të thotë duhet në farë mënyrë të merret ajo pjesa që është gelatinoze në mes. Nuk e di atë, duhet të hiqet pjesa. Pa diskutim që duhet të ketë një mënyrë për ta qëruar pjesën sipërfaqësore, ajo pjesa gelatinoze duhet dihet si të përdoret. Prandaj nuk është se rekomandojmë direkte bimën të përdoret mbi lëkurë, por duhet patjetër që të përpunohet dhe ka një efekt shumë të mirë në djegjet e diellit, edhe në djegje për arsye të ndryshme. Po efekti antirrudh. Për të thënë një detaj të vetëm, për shembull gjatë luftës së ftohtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vaja aloe verës u lejua në mënyrë zyrtare nga FDA, nga Food and Drug Administration, pikërisht për të përdorur në rastin e djegjeve termike nga të personave të caktuar. Pra, u njohë si një bim e cila ka efektet mira antiinflamatore dhe qetësuese për lëkurën. Ose mund të them dhe një studim tjetër që është bërë në Suedi nga i Departamenti Fiziologjisë në Suedi, u morën rreth 60 pacientë që ishin të diagnostikuar me psoriaz, me një sëmundje të lëkurës që karakterizohet me ato skuamat për cilën kemi diskutuar. U morën 60 pacientë dhe u ndanë në dy grupe dhe u pa që në grupin e pacientëve me psoriaz ku aplikua aloe vera kishte një gradë shërimi rreth 92% pa përdorur produkte të tjera. Pra, efektet e veta antiinflamatore, antiseptike, qetësuese dhe hidratuese në organizëm dhe në lëkurë veçanërisht i ka. Doktoresh, pyetje kurioze kjo nga ana ime. Për efektin antirrudh, jepet krem topik apo jepet në formë në të dyja format? Ilule. Në të dyja format. Vepron në të dyja format, edhe në formën e solucioneve dhe shurupeve nga goja, por njëkohësisht edhe në formulat e përgatitura dermatologjike për të përdorur në lëkurë. Dim që aloe vera përdoret për të kuruar rënien e flokëve dhe mirëmbajtjen e tyre, pra shkëlqimin dhe kompaktësinë e tyre. A përdoret kjo bim në alopeci, në përgjithësi në cilat sëmundjet lëkurës mund përdoret kjo, doktoresh? Aloe vera përdoret në të gjitha format e alopecisë, pra si në alopecin areata, pra në alopecin me vatra të vogla, si në alopecin, në fakt nuk është alopeci, po është defluvium, është një patologji në të cilën ke një rallim komplet të flokëve, si në alopecin androgjenike, pra në alopecin në të cilën bien flokët për shkak të shkaqeve hormonale. Në të gjitha këto raste përdoret aloe vera si produkt ndihmës, jo si produkt bazë, sepse si produkt bazë janë produktet farmaceutike. Por është parë që përdorimi aloe veras në raste të tilla ndihmon shumë lëkurën që degeneron për shkak të efektit antiinflamator dhe hidratant që ka. Por aloe vera mund të përdoret edhe për flokë normal, edhe për një lëkurë normale, sidomos për flokët. Të gjithë e kemi parë që përdorimi maskave me aloe vera i bën flokët tonë të shëndritshëm, më të fortë, flokët marrin një lloj shkëlqimi në sipërfaqe. Duket për një herë një person që përdor aloe verën si produkt për trajtimin e flokëve dhe një person që nuk e përdor. Edhe këtu në formë shampo. Në formën e shampos, po, ka mjaft produkte. Aloe vera është antiinflamator shumë i mirë. Ne e përdorim në mjaft smundje dermatologjike, e përdorim në pacientët me ekzem, e përdorim në pacientët me psoriaz, e përdorim në pacientët me dermatite, e përdorim shumë tek fëmijët e vegjël të kombinuar me zinkun në rastin e dermatiteve nga panolini, pra shpesh herë nga panolini
dermatite që nuk gjejnë zgjidhje, që pacientët vinë mjaft vërdall sepse përdorin një preparat, pastaj përdorin një tjetër. Dhe kemi parë në mjaft raste që kombinimi i aloe verës me zinkun është një formul fituse për të trajtuar pikërisht rastet e skuqjes së bebeve nga pandolini. Përdoret mjaft mirë në mbylljen e cikatriceve, pra në shërimin e plagëve. Përdoret mjaft mirë në të gjitha rastet e smundjeve dermatologjike që kanë një kseroz, pra një tharje komplet të lëkurës, si produkt ndihmës për të lësuar proceset dermatologjike. Doktoresh, kemi dëgjuar që aloe vera përdoret mjaft gjatë stinës së verës për të mjekuar djegjet, për të qetësuar djegjet nga dielli apo jo. Përdoret gjërësisht për mbylljen e plagëve të ndryshme, ju e thatë. Si e realizon këtë efekt aloe vera? Ka efekt të mirë cikatrizues. Pa i hyrë mekanizmave të ullësishëm se si vepron aloe vera, është një nga produktet më të mira lokale që përdoret për mbylljen e plagëve. Është përdorur gjërësisht më përpara, shumë e shumë vite më përpara, vazhdon të përdoret, përdoret dhe vetë nga njerëzit shpeshherë edhe pa rekomandimin e mjekut, merret një gjethë aloe veras, pritet edhe ai lëngu gelatinos që del, sepse ai lëngu është pikërisht ai që përmban atë substancën e aloe verës, përdoret direkte në plagë dhe nga shumë studime të konfirmuara dhe jo të konfirmuara, është parë që aloe vera ndikon mjaft mirë në mbylljen e cikatrizimin e shpejtë të plagëve të shkaktura, të traumave të ndryshme apo dhe të plagëve postoperatore. Si përfundim të japim një mesazh të gjithë atyre që na ndjekin. Si përfundim ne harruam të përmendim dhe një efekt të mirë të aloe verës, për sidomos për teleshikueset femra, që aloe vera është një nga produktet më të mira anti-age, pra kundër moshës, kundër rrugave. Sepse ka këtë efektin plumbing që i themi neve, pra këtë efektin hidratues edhe frërës të lëkurës, pra, sepse ajo lidh kolagenin që është brënda në lëkurë, elastinën, të gjitha këto fjetë elastike i lidh një lojë mënyre, dhe e këtë efektin shkëllqyës edhe hidratues edhe zmadhues dhe voluminizues të lëkurës. Por edhe këtu, dhe, jo me jo ta presim dhe ta vendosim në fytyrë, duhet pa tjetër me shumë kujdes, sepse dhe ajo pjesa ne nuk pare rekomendojmë direkte kështu, sepse mund të shkaktoj djegje, mund të shkaktoj dermatitit irritative kontakti, mund të kesh alergji nga aloe vera, nga produkti, sepse si kur se tha dhe doktoresha më përpara përmban disa substanca, përmban lateksin që është nga alergjizusit më të mdhenj. Për këtë arsye, nuk e rekomandojmë direkt aplikimin e lëkur, por me rekomandimin e dermatologut, me anë të preparateve të posaçme, kremrave, solucioneve, shrupeve nga goja, në të gjitha format e mundshme, por jo direkte në lëkurë. Qartë, shumë e qartë. Faleminderit doktoresh. Falenderojmë sërish doktoresh Antelën për gjitha shpjegimet e vlefshme. Duhet të theksoj se produkti aloe vera i ofruar nga Red Shop ka në përbërjen e tij një komponent shumë të dobishëm për shëndetin e njerëzit. Bëhet fjalë për mjaltin manuka, i cili ndryshon shumë nga mjalti i zakonshëm, nga ai që konsumojmë zakonisht për shkak të përbërësve të tij specifik me vlera shumë të mbashëruese. Ju ftojmë tani të ndiqni një insert shumë interesant pikërisht për mjaltin manuka. Më tej do të ndjekim gazetaren ton Leda Ysa në rubrikën Vox Pop. Leda ka pyetur qytetar të shumë nëse e njohin këtë bim dhe nëse janë në dieni të efekteve të saj. Do ta mbyllim këtë blok me dëshminë e një qytetari i cili e ka përdorur bimën, për shtypjet e tij dhe do të rikthehemi në studio. Mjalti manuka, prodhuar në Zelandën e Re nga bletët që polenizojnë pemën e manukas, është mjalti që kryeson në botë për nga cilësia dhe efekti shëruesit i tij. Historikisht, mjalti manuka është përdorur për qëllime mjekësore prej mira vitesh, dhe tashmë ka mjaft studime të shumta mjekësore që e kanë vërtetuar dobitë e këtij mjalti si një antibiotik i vërtet natyral me aftësi të shkëlqyera mjekuese. Përbërësi kryesor i mjaltit manuka është metil glioksal, një komponent i cili gjendet në shumicën e llojeve të mjaltit, por në sasira shumë të vogla. Ky produkt në këtë mjalt gjendet në sasinë 30 deri 50 mg për kilogram, ndërkohë që tek të gjithë llojet e tjera të mjaltit gjendet në sasinë 0.2 mg për kilogram. Në mjaltin manuka, metil glioksal vjen i kombinuar me një tjetër komponent, i cili është dihidroksiaceton, dhe që gjendet në një sasi shumë të madhe në nektarin e luleve manuka. Mendohet se metil glioksali është përbërësi që i jep mjaltit manuka kaq shumë fuqi antibiotike. Cilët janë dobitë e mjaltit manuka në organizmin e njeriut? Ndalon rritjen e qelizave kancerogjene në proceset e ndryshme tumorale dhe gjithashtu redukton afektet ansore të rrezatimeve
apo kimioterapisë që përdoret për të luftuar këto sëmundje. Redukton kolesterolin e lartë, përmirëson diabetin, duke ulur dukshëm vlerat e sheqerit në gjak. Lufton dhe parandalon bakteret si Escherichia coli, Staphylococcus aureus, Helicobacteri, Helicobacter pylori, të cilat paraqiten rezistente ndaj antibiotikëve. Trajton infeksionet e syve, të veshit dhe të hundëve. Redukton proceset inflamatore në organizëm. Ndihmon sistemin imunitar për të përballur me sukses infeksionet bakteriale, virale dhe ato mykotike. Ndihmon në trajtimin e disa sëmundjeve të lëkurës si akne dhe ekzema. Por ka ende pak prova klinike për të mbështetur pretendimet mbi shërimin e akneve dhe ekzemave. Gjithsesi, duke marrë parasysh vetit antimikrobike dhe shëruese të mjaltit manuka, besohet se ai mund të trajtojë sëmundjet e lëkurës. Në një rishikim të fundit të studimeve klinike mbi dermatitin atopik apo rrjebullën e fëmijëve, u zbulua që mjalti manuka është mjaft efikas në trajtimin e lezioneve atopike. Shumica e pacientëve pohojnë se aplikimi i mjaltit për disa minuta në këto zona të prekura dhe pastaj larja me sapun dhe ujë të bollshëm 2 herë në ditë është ideale për trajtimin e këtyre lezioneve. Vazhdojmë të listojmë dobitë e mjaltit manuka. Trajton djegjet, ulçerat dhe plagët pas operacionit. Për shkak të vetive të tij antioksiduese, antiinflamatore dhe antibakteriale, ky mjalt është përdorur mjaft efektivisht si një veshje e çdo plage për të nxitur epitelizmin apo mbylljen e saj. Parandalon kariesin dhe gingivitin apo infeksionin e mishrave të dhëmbëve të fëmijëve. Për shkak të aktivitetit të tij antimikrobik, hulumtuesit e shkollës së stomatologjisë në Universitetin Otago në Zelandën e Re zbuluan se përtypja e hojeve të mjaltit manuka jo vetëm që shkaktoi një ulje prej 35% të plakës rreth mishrave të dhëmbëve, por edhe një reduktim të theksuar të gjakrrjedhjes që vjen nga infeksioni këtyre mishrave. Dhe së fundmi, përmirëson gjumin. Mjalti manuka ndihmon për të nxitur një gjumë të thellë dhe të qetë. Shtimi i mjaltit në qumësht gjatë kohës së gjumit ndihmon që trupi të lëshojë melatonin në tru, e cila është një lëndë e nevojshme për një gjumë të thellë. Aloe vera është një bimë që ka më shumë se 200 përbërës në lëngun e saj. Këto përbërës aktivizojnë dhe mbrojnë sistemin ton imunitar ndaj sëmundjeve virale, bakteriale, por sidomos edhe sëmundjeve kancerogjene. Aloe vera është e pasur me aminoacide dhe antioksidantë si vitamina C, vitamina A, bakri, hekuri e shumë e shumë përbërës të tjerë të cilët kanë efekte mrekullibërëse tek ne dhe në organizmin ton, jo vetëm në lëkurë edhe në flokë. Do të pyesim tani shqiptarët se sa e njohin bimën e aloe verës dhe vetit e saj mrekullibërëse. Përshëndetje, të bëj një pyetje, se ti je vajzë e re dhe jam shumë kurioze të di nëse e njeh aloe verën si bimë. Po e njeh. E ke përdorur ndonjëherë? E kam përdorur. Për shumë, për çfarë? Për fytyrën, më shumë, pastaj edhe për flokët. E njini bimën e aloe verës? Po e njeh shumë mirë. E njeh. Keni në shtëpi ndonjë vazo? Jo. Jo? E keni përdorur ndonjëherë? Jo. Jo. Nuk e dini për shembull që aloe vera ka shumë veti kuruese në lëkurë, në flokë, në organizëm? Po, shumë e mirë. Ka shumë efekte të mira, si për fytyrën ashtu edhe për flokët, kështu që... Si e ke përdorur atë në flokë? E kam lyrë thjesht me gjelin që ka brënda aloe vera, kam lyrë flokët. Kur prejtë gishtin, anë i putëm, dorëm, thunia... Nuk ka dhe rezultat aloe vera, pra? Po e dini ju për shembull që nëse keni probleme me stomakun, me zorrën, mund të kuroj aloe vera, lëngu i aloe vera? Nuk e di për atë. Ja. Nuk e di dëgjuar? Ja, tash i pamsej. Emisioni Hipokrati do të jetë ditën e shtunë në Top Channel në orën 16:40. Do ta ndjekësh për të dëgjuar këshillat e mjekëve se çfarë efekte ka aloe vera në organizmin tonë. Oh, po do i përdori është më thej ti se ti ke mësuar atje. E njoft në gocë. E ke përdorur ndonjëherë? Asnjëherë. Po pse? Sa bukur. Për shembull, nuk keni pasur ndonjë problem me ndonjë urth në fytyrë apo jo, me ndonjë pucë jo, apo pjerje dje? Jo. Po i dini që i ka këto veti aloe vera? Po. Po pse nuk e keni përdorur për shkak? Pse kam përdorur asnjëherë. S'kam pas nevojë. A, jo se nuk keni besim tek vetit e saj. Jo. Po s'kam pas nevojë, s'kam fytyrën e mirë. E një aloe verën si bim? Po. E ke përdorur ndonjëherë për shembull për lëkurën, për flokët, e di që ka?
Jo, s'e kam përdorur. Nuk e ke dëgjuar për shembull që nëse ke probleme me aknet, me djegjet, mjafton të përdorësh gelin e aloe verës? Përdor kremra të tjera, nuk ka lidhje, pse duhet të përdor aloe verën kur ke, domethënë, nuk më pëlqejnë këto gjëra që janë totalisht të papërpunuara. Preferoj këto që janë më të preferuara, se normalisht kur është e përpunuar është edhe më efikase. Si e, ti je shumë e vogël, po dua të pyes, a një aloe vera si bim? Po. E ke përdorur ndonjëherë? Për çfarë? E përdorim për flokët. Po ku ke dëgjuar për aloe verën që të bën mirë për flokët apo lëkurën apo? Po normalisht janë gjëra që i kërkojmë në Google, po s'e kam përdorur. Nuk të është dashur, nuk e di për shkakun që ka veti kurative. Po, për dramatizmin për gjitha, e di. E di. E njihni. Po jo. Aha, e keni në shtëpi ndonjë bim? Po. E kam në vazo. Aloe verën e njihni si bim? E njoh. E keni ndonjë vazo në shtëpi? Patjetër. E ke përdorur ndonjëherë për lëkurën, për flokë? Jo, s'e kam përdorur. E di që shërben, po s'e kam përdorur. Aloe vera si bimë e njini? Po, e njoh. Po, e ke dëgjuar që ajo ka veti kurative? Po, e di që ka. Por s'e kena përdorur sepse s'na ka lyp. Nuk të është dashur. Në rast se do të nevojitej për shkakun, do ta kishit përdorur? Po, patjetër, pse jo? E dini që mund të shërojë edhe disa sëmundje në organizëm? Edhe këtë e kam dëgjuar nëpërmjet televizorit. Mirdita, e njini aloe verën si bim? E njof, po. E nje? E ke përdorur ndonjëherë për problemet e lëkurës? Po, e kam përdorur. Për shembull, kur ke pasur çfarë? Kur ke djegje, akne. Është për shumë gjëra. Po për flokët? Edhe për flokët është shumë e mirë. Ju po ju ka dhënë rezultate pozitive? Po, patjetër. Dhe u sugjeroni të gjithëve? Sigurisht. E dini që ka edhe disa veti shëruese aloe vera për disa smundje të caktuara? I kam lexuar, i kam dëgjuar, po nuk është se i kam përdorur. Thjesht i kam të dëgjuara, të lexuara. E keni përzier për shembull aloe vera me një produkt tjetër kur e keni përdorur apo vetëm xhelin e saj? Ajo përdoret edhe vetëm, po përdoret edhe me vezë për shembull, me ka shumë gjëra. Nga intervistat që kryem në qendër të kryeqytetit me disa qytetarë, në fakt të gjithë e njihnin aloe verën si bim, por jo të gjithë i dinin vetit e saj mrekullibërse. Ama të gjithë e kishin nga një vazo me bimën e aloe verës në shtëpi për të përdorur në çfarëdo lloj rasti, qoftë edhe për energjinë e mirë dhe sepse ajo është një bim që gjithashtu pastron ajrin. Kështu që mos e ndani aloe verën nga shtëpia juaj. Sigurisht jo të gjithë janë në dieni të efektit shërues edhe kurativ që ka aloe vera në organizmin ton, por sidomos në flokë dhe në lëkurë. Unë personalisht e njoh aloe verën si bim, por nuk e kam përdorur atë asnjëherë për këtë arsye. Kështu që jam vërtet kurioze për të ditur dhe për të dëgjuar nga ata persona që e kanë përdorur aloe verën për të më treguar rezultatet mrekullibërse që ajo ju ka dhënë. Është momenti tani që të intervistojmë tre zonja, të cilat do të flasin pikërisht për efektin pozitiv që ju ka dhënë aloe vera. E kam përdorur në plazh. E kam përdorur në plazh, po, një shevdik. Edhe më than me vu një krem. Unë kremin nuk e përdor. Edhe përdor aloe verën. Po, me gjelin. Me gjelin, po isha djeg. Gogja. E vu në fit. Leqi mu shëru shpejt. Po edhe shej nuk me ti hiç. Ja sugjeron për shumë shoqërisë, fëmijëve tuaj kur kanë probleme i tuaj që shumë mohet kur mbahet shumë i fali. I jep pa ato deksa. Po, po. Po e di që ajo ka edhe disa veti kuruese në organizëm për smundje të caktuara? E di, po nuk e kam përdorur, nuk është dashur. Nuk është dashur. Në rast se do të nevojitej do ta përdori, se shishe shiten edhe kështu me shishe me lëng. Po pa të nevojë edhe mund të, po e kam në shtëpi, kështu që e kam bio. Një këshill për të gjithë, të shkojnë drejt atyre medikamenteve të përpunuara apo të zgjedhin gjithmonë gjërat alternative, mjekësore, miravjeçare? Unë, në mendimin tim, më mirë alternativet. Bimë aloe vera është një lule natyrale. Po, e njini, jo? Po. E keni përdorur ndonjëherë? Po, e kena përdorur. Për çfarë? Për shumë natyrë, për shumë gjëra. Dini që ajo mund të kurojë edhe problemet e stomakut ose problemet e... Po, e kemi përdorur, e marrim edhe punojmë. E kemi në shtëpi. E marim lëngun, për me duar, me natyrë, kur lamin në mëngjes, trupin, dhe është shumë e nevojshme, shumë e shëndechme, gjithmonë për likurën është. Ju e përdorni për likurën, edhe keni mbetur e knaqur? Keni knaqur. Keni vazo në shpi? Kemi vazo.
Ku keni dëgjuar që bima aloe verës është kaq mrekulli bërë se le të kemi kaluar nëpër internet, nëpër faqet e internetit, e kemi markë, e kemi bler përsëri, e kemi bler edhe si lëng. Shumë i preferuar për mua. E keni përdorur? Po, e përdor. Për djegje, për vrasje, për... E për kam përdor dhe më ka dhenë shumë efekt. Ju ka dhenë efekt, pra? Shumë. Gjithmonë e keni zhveshur lëkurën dhe me gjelin keni luar lëkurën? Me gjelin, normal, e hejt gjemët, e zhvesh e hapë në mes dhe me gjelin e luje. Ka... Ku keni dëgjuar për vetit e saj? Nga motra, nga ta afrimit e mi, dëmë shoqet. Që thonë që është shumë, shumë efikase. Gjatë emisionit kuptuam që aloe vera është një bimë me vlera të mëdha për mirëqenien e njerëzit. Kjo bimë mund të ridhet në vazo, edhe në balkonet tona dhe mund të duan ta përdorin për shumë arsye, mbas edhe thjesht për efekt kozmetik hidratues. Por kujdes, aloe vera grumbullon një sasi të madhe lëngu brenda gjethëve të saj, të cilat janë pothuajse 6 deri në 10 cm të trasha. Ky lëng i pangjyrë dhe gelatinoz mbrohet nga një shtresë dyllt, prandaj duhet ditur mirë edhe mënyra e përgatitjes së bimës për të marrë pikërisht atë lëngun që ka vlerat e kjo bim, do me thënë. Këtë gjë do të na e tregoj më së miri dhe inserti përgatitur nga redaksia e Hipokratit, ta ndjekim dhe do të rikthehemi në studio. Today I'm gonna show you how to make fresh aloe vera juice. Do t'ju tregojmë si përgatitet lëngu i aloe veras në kushte shtëpie. Është mjaft i freskët, i shishëm dhe shumë i shëndetshëm. Le të fillojmë përgatitjen. Kam marrë një gjethe të aloe vera rreth 6 cm të gjatë. Me një thikë po zhvesh gjithë gjethen, por me kujdes të madh në përdorimin e thikës, sepse sipërfaqja e saj është shumë e rëshqitshme. Do e hedh lëkurën në të dy anët e gjethes. Tani që kemi gjethen e aloes të zhveshur dhe në formë prej xheli, do ta pastrojmë atë në një gotë me ujë, duke qenë të sigurt që nuk lëmë asgjë në sipërfaqen e saj. Mëtej do e ndajmë në copa të vogla të gjithë gjethen dhe do ta fusim në një mikser për shtrydhjen e frutave. I shtojmë gjelit të aloe veras edhe një copë të vogël ginger, e cila përveç se ka një shije të mirë, është mjaft e vlefshme edhe për shëndetin. Shtojmë pak ujë, e mbulojmë me tap mikserin dhe përgatisim lëngun, të cilin më vonë do ta kalojmë në një sit në mënyrë që ai të jetë i kulluar dhe pa mbeturina. Do të shtojmë edhe lëng qitro, i cili e pasuron atë me vitaminën C, një antioksidant i fuqishëm dhe në fund shtohen edhe dy lugë mjalt, efektet antioksidante të cilit i njohim mirë. Merrni tashmë një gotë, hidhni në të lëngun e përgatitur të aloe veras dhe pjesën tjetër të gotës busheni me ujë të freskët. Lëngu ynë i aloe veras tashmë është gati për të konsumuar. Miq të dashur të Hipokratit, këtu i ka ardhur dhe fundi i emisionit tonë. Ne shpresojmë t'ju kemi dhënë informacione të vlefshme në kuadër të tematikës për mjekësinë alternative, të trajtuar nëpërmjet bimës magjike aloe vera. Mos harroni na shkruani në rrjetet tona sociale. Ju kujtoj gjithashtu për të marrë pjesë në quizin tonë javor, i shpallur pikërisht në këto rrjete sociale në Facebook dhe në Instagram, me anë të cilit ju do të fitoni një paketë kontrolli check-up dhe test serologjik falas nga rrjeti i laboratorëve Intermedica. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim të shtunën e ardhshme.